Në një kohë kur Rusia vazhdon të godas objektivat civil në Kiev dhe qytetet e tjera të Ukrainës, zyrtarët e Departamentit të Shtetit janë treguar të kujdesshëm në etiketimin e sulmeve ruse si krime lufte, duke theksuar nevojën për hetime. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara Beth Van Schack është përqendruar në drejtsinë penale globale. Ajo u konfirmua nga Senati javën e kaluar dhe bërë një njoftim të rëndësishëm në ditën e dytë të saj në detyrë. Earlier today, Secretary Blinken. Më herët, Sekretari Blinken njoftoi përmes një deklarate se e bazuar në të dhënat aktuale, Qeveria e Shteteve të Bashkuara vlerëson se forcat ruse po kryejnë krime lufte në Ukrainë. Ajo tha se Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e saj janë tronditur nga imazhet e sulmeve të forcave ruse nga toka dhe ajri ndaj objektivave civile në Mariupol, përfshir maternitetin, shkollat dhe muzeumet. E pyetur nga shtypi nëse vlerësimi për krime lufte vlente edhe ndaj presidentit Putin, ambasadorja u shpreh. And as you mentioned, there is a chain of command. Kemi të bëjmë me një zinxhir komande kur bëhet fjalë për një ushtri si ajo ruse. Në bazë të parimeve dhe ligjit ndërkombëtar, ne mund të mbajmë përgjegjës ata që janë përfshirë drejt për drejt, ata që mund të jenë bashkëpunëtorë ose thënë ndryshe, ata që janë përfshirë në veprimtari kriminale me autorët e krimeve. Pavarësisht pamjeve filmike, ku shihet bombardimi i spitaleve dhe objektivave civil në Ukrainë, Rusia ka mohuar se ka shenjështruar qëllimisht civilët. Zyrtarët amerikanë thonë se mbajtja e përgjegjësive për krime i takon një tribunali që ka jurisdiksion. Duke folur në Institutin Amerikan të Paqes, ambasadorja e Ukrainës në Shtetet e Bashkuara, Oksana Markarova, kujtoi kampin e parë nazist të përqendrimit, të krijuar në mars të vitit 1933 pranë Munihut. And unfortunately today the history repeats itself. Fatkeqësisht, sot historia po përsëritet. Përsëri në qendrat e Evropës, në Ukrainë, po flasin për mizori, gjenocid, krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. And crimes against humanity. Ekspertja së drejtës ndërkombëtare, Jane Stromseth, thotë se gjykata penale ndërkombëtare ka filluar një hetim mbi Ukrainën. The ICC prosecutor has... Prokurori i gjykatës ndërkombëtare penale ka dërguar një ekip hetuesish në Ukrainë. Ai ka qenë vetë atje dhe ka biseduar me zyrtarët Ukrainës, përfshirë presidentin Zelensky. President Zelensky. Ka të ngjarë që gjatë qëndrimit në Evropë, presidenti Biden të diskutoi me vendet aleate lidhur me krimet e luftës. Estonia, Lituania, Gjermania, Polonia, Slovakia dhe Suedia po hetojnë ato që mund të përbëjnë krime lufte në Ukrainë me synimin për ruajtjen e provave për llogaridhënie.